Ere hidhure të djathtës ekstreme, argumente të pakuptimta, përçarje dhe nxitje për tensione dhe veprime të shëmtuara dhe drastike. Gjithçka është kthyer në Ballkan. Nacionalistët po marrin sërish pushtetin në Maqedoninë e Veriut. Në Kroaci dikush po kërkon një qeveri pa serb dhe e ka bërë. Në Serbi po shpalosin thirrje për Xi Jinping, kurse në Bosnjë e Hercegovinë dikush po i frikson njerëzit me një luftë të re. Duket se skena ballkanike është vendosur për një rikthim në vitet 90. Qytetarët e zemëruar, të idhëruar dhe të dëshpëruar të Maqedonisë së Veriut votuan për ndryshim në zgjedhjet e fundit parlamentare dhe presidenciale. Të lodhur nga cilësia e dobët e jetës, inflacioni, kërcënimet e çmimeve, ata zgjodhën opsionin e vetëm përveç qeverisë aktuale, opozitën e djath. Gordana Siljanovska Davkova u bë presidentja e re e Maqedonisë së Veriut, ndonse sipas saj që kishte deklaruar, ajo nuk ishte pro ndryshimit të emrit të vendit. Kryeministri i ri me shumë gjasa do të jetë Christian Misolski, pas fitores bindse të partisë VMRO-DPMNE. Duket se kjo e fundit do të jetë një qeveri e qëndrueshme në nacionalizmin e saj. Qytetarët kërkojnë urgjent ndryshime. Ata nuk po jetojnë ashtu siç u premtua pas marrëveshjes së Prespës. Po çfarë do të thotë kjo për dikë që punon dy punë për të siguruar mbijetesën e familjes së tij, ndërkohë që korrupsioni lulzon dhe shteti merr pjesë në të? Nga Bashkimi Evropian vijnë mesazhe generike, të tilla si presim që vendi të qëndrojë në kursin evropian, por që në fakt është në balt që nga viti 2003. Prej më shumë se 20 vitesh lojra të pista politike dhe mashtrimet njerëzve. Tani atyre u kërkohet të ndryshojnë gjuhën, historinë edhe një herë tjetër kushtetutën. Ndërkohë Kroacia, një vend që është antar i Bashkimit Evropian dhe është krenar për të, formon një qeveri që ndoshta do t'i pëlqente Franjo Tudjmanit. Andrej Plenković nuk kishte shumë opsione pas zgjedhjeve të 17 prillit, por gjithsesi arriti të marrë më të keqen nga opsionet e ofruara. Lëvizja ekstremit të djathtë për Adheun, e cila tani drejtohet nga kryetari Bashkisë Vukovarit Ivan Penava, hyri në qeveri. Gjatë kësaj kohe në Serbi po vazhdonin përgatitjet për ardhjen e mikut Xi Jinping i Çelikt, i cili zbarkoi në aeroportin e Beogradit dhe ndërpreu transmetimin e Eurovisionit. Nuk është hera e parë dhe sigurisht jo hera e fundit që autoritetet serbe kanë zgjedhur Kinën në vend të Evropës, lindje në vend perëndimit. Kjo praktikë është kultivuar për më shumë se një dekadë. Nga përqafimi i ngushtë i Emmanuel Macron dhe dhomave të tij të fshehta, presidenti serb Aleksandar Vučić i shkeli syrin Xi Jinpingut dhe Vladimir Putinit, me një buzëqeshje duke i premtuar se takimi në Paris nuk do të thoshte asgjë për të. Pas shpatullave të Macron dhe Schulz, ai u thot miqve të tij lindor se Serbia u është përkushtuar atyre dhe se ai po flirton me Brukselin sepse rrethanat e kërkojnë këtë. Portofoli ynë mund të jetë në Bruksel, por zemra dhe shpirti ynë janë në Pekin dhe në Moskë. Nga ana tjetër, vallëzimi i koordinuar i Vučićit dhe Albin Kurtit ka çuar në një situatë që serbët e cilësojnë si asnjëherë më keq. Albin Kurti, habitur nga raporti Departamentit të Shtetit për të drejtat e njeriut, arriti të përçojë shqiptarët në Kosovë, në vetë Shqipërinë dhe në Maqedoninë e Veriut. Veç kësaj, lëvizjet e tij nuk kanë kaluar pa u vënëre nga komuniteti ndërkombëtar, i cili duket se po humbet durimin, si dhe mënyrat për ta kontrolluar atë. Shqiptarët Kurtin e akuzojnë se po punon për serbët. Serbët akuzojnë Vučićin se po punon për shqiptarët. Të dy tezat janë gabim. Kurti dhe Vučić punojnë vetëm për vete, edhe nëse kjo do të thotë se serbët dhe shqiptarët po vdesin në unazën e zjarrit, Beogradi dhe Prishtina zyrtare nuk do të derdhin lot për ta. Një popull i friksuar, i braktisur dhe i uritur është më i lehtë për të sunduar. Sikur të mos mjaftonte kërcitja e armëve në Kosovë, tingujt të ngjashëm frikët e njerëzve po vinë nga Bosnjë e Hercegovina. Më sakt nga Republika Srpska e Milorad Dodik, i cili po kërcënon me shkëputje nga Bosnjë e Hercegovina. Diku atje tej qëndron Mali i Zi, vendi më i vogël ballkanik, një vend që po lufton me trashëgiminë e Milo Djukanovicit, ndërsa tani po mendon nëse mund të arrestojë atë. Një vend ku qeverit shpesh bien, por kjo është më mirë se një njeri që qeveris për 30 vite. Një vend që areston në regullisht policë, gjyqtar, prokuror, si pjesë e klaneve kriminale, teksa vetë po lufton për të bërë antari 28 i Bashkimit Evropian.
Është e pabesueshme lehtësira maramëndse me të cilën ballkanistët luajnë aktet e tyre më serioze, ato që shkushtojnë jetë dhe kushtozojnë jetë, që përpara se me gjeni Air Albania, të ngrihen ajër nga Nën Teresa si për të vërtetuar se në këtë skajt e Europës, pushtuesit më të mëdhenj kanë qenë poetët. Fjalori luftarak kishte përmbytur bisedën e një ardhe, të cuditshme udhëtarësh, ishte një çetë ushtarake e veshur me xhinse që po udhëtonte nga pika e mëngjesit, në një pikë të panjohur të Athinës, në të parin takim të një kryeministri me diasporën shqiptare në Greqi. Po fluturonte nga ndoshta i vetmi vend që kur nuk kishte nisur ndonjë ushtri pushtuese ndaj një vendi tjetër, me plan kthimi në mbrëmjen, çeta po mësynte vendin që e mban ende në arkiva që prej agimit të luftës së dytë botërore, ligjin e luftës me Shqipërinë dhe plot një vit, mbas një pike e vetme helmi helmoi dashurinë dhe urrejtjen reciproke mes dy vendeve. Fillimisht do shpërnda dilema nëse Migjeni do të mund të zbriste deri në aeroportin e Greqisë dhe më pas në rashpërthimin në ajër ku do të shpërndaheshin rënojat e tij të shkatëruara nga një bombë në bord. Nuk ishte dilema për vajin dhe gazin që do shpërbënte në Tiranë, deri hetimin e bindjes të plotë të tjerëve që do të thoshin se bomba e kishte zhdonë Shqipëria, ato që nuk e jepte do të votojë për 11 vjetësh. Madje as pas vitit tjetër në 2025-ën, rënja e mundshme avionit do zgjidhte një herë jo vetëm raportet të ngurcuara politike në atë vend, ku shkurmosha e PS-s ishte basi me koeficientin më të ulët do të ndodhte, por ai do të jepte edhe udhë zgjedhjes, edhe një numër të pabesueshëm konkurrencash mediatike me lënien e kësaj bote nga disa protagonistë më të zhurmshëm të botës së vogël shqiptare. Paramën mbi kokë të paktën deri në zgjedhjet e parakoshme, qeverinë do të synonte ta drejtonte fituesi i sherrit deri më tani të padukshëm brenda PS-s. Kurse pa elisën në parlament, opozita e parlamentit do të ishte shumë e shet, pa Feziun dhe Merën do të humbte opinionin dhe tema, ndërsa Batonin me shejike pa kthim me bën të gjitha në mirë, dhe armiqtë e tij, Laraman dhe armiqtë e maskuar si miq do ta shuanin burr të mirë, pavarësisht parashikimeve u gurzeza. Anila vazhdonte pa hapur të fliste për temën më të vjetër të bisedimeve njerëzore, duke marrë rrobë dhe vëmendjen e ndritjes dhe ilirit që bënin së pandeshëm nga lloji i bisedës. Rutina ishte ulur fatkeqësisht. Disa sendile më pas dhe tremitja i tërhoqi protagonizmin në ajër që nuk ka dëshirë ta lërë mangut në tokë. U zgjua vetëm kur ama bëri një shëtitje duar shtrënguese, me bashkëqytetarët ndjekur nga Linda dhe Endri i tij, Rama më pak, Endri më shumë se Rama dhe Linda më shumë se dy së bashku, ndjehin në këmbë duke folur me pothuajse secilin nga luftëtarët e çetit shqiptare, me nga një batutë për secilin dhe me një navaf të mbar për gjithkujt. Fati përbashkët i secilit në ajër e bënte çdo njëri të udhëtar më të dashur me tjetrin në krah, edhe nëse bashkurreheshin pasrtisht, siç din vetëm shqiptarët ta bëjnë me njëri tjetrin.